Edhe këtë edhe e prejnë skena fiksa aty ku, ku pritë e zakonisht kjo skena, nëse yeah, transmitoj para viteve 90. Original, pra ka ndodhur e Puthje aty apo jo? Pa tjetër, pa gjuhë, pa gjuhë. Dhe ka qenë edhe Puthje në fund. Saktësisht filmi, kur është realizuar këtë film? Në 89-ën. Në 89-ën dhe është realizuar Puthja. Pa. Ka qenë me dy Puthje, edhe një në fund, pa jo u hoqë. U hoqë? Unë e kam originalin, se kam hequr, e kam në video, se në shpërndanin atër, atyre që ishin qëndësura ose kontroli, edhe mora një unë. Edhe atë e kam unë, nuk e dorëzova në njerë, ka ngellur e Puthja në fund. Pasi këtë diçka ekskluzive, interesante, ndoshta mund të atregosh dikur, apo jo? Unë e kam munduar, e kam të reguar disa herë, e kam thëllë në një media tjetër, që ekziston e Puthja në fund që është më logike, se... E qartë, e qartë. Pra me ishte vështirë atërë, si u pritë një film e Puthje, ishte të tabuna? U diskutua zëmën të këblogu, u diskutua që, ej, që bo kë, ajde një Puthje për ja falë për dy, edhe ka që gjatë këtë fundit, se ishtë titrat e filmit. Ne kemi bërë një 15 dubla, pasaj në darkë është ku me dikun tjetër. Tani, kjo është pjesa e shakas, që t'jeni të qartë. Po qeshë, po ti. Po, mirë, ti ke thënë në fakt lidhje me skenën, ke thënë skenarin, filmit e kishtë një Puthje me smejë dhe partnerës, dhe që do ishte me stadion e para Puthje pa truk kinast, por originale, në kinematografin shqiptare. Bëm thot 5-6 muaj prova me sikur për atë Puthje. Tjersa, shpëtuam nuk bëm fëmi. Po, fa, ka pasur më shumë se sa bashkëpunim profesional me te dhe Sesilia, apo jo? Vajtë shumë e mirë ishte, ja? Edhe unë shumë qënë e mirë, po nuk ishte gjana këshu shumë të thella. Ne hynim në detë, po me roba banjë. Okej, po kam fjallën së shtudi që dhe të kishte një flirt, një të litë një tjenja. Mund tjetë, pa përse të me thonë pikisht e emisioni 5 më zite, emisionet në ora 11 darës, okej, a them... Po të themin në, po të regjim dhe të pregojme detaje... Po i tremi fishu, ati që janë të zhuar fëmi të shenë 5. Po jo, s'ka në një gjë, sepse është njerëzora, pa jo, është normal, edhe nëse do të këtë ndodhë, që s'ka zhjë të keqe. Në përshëndes ku do që jetë. E përshëndesim edhe ne, përshëndesim edhe ne, sepse me sa diu Sesilia Plasari, aktoria e filmit, nuk jeton në Shqipëri, por regjizori i filmit jeton në Shqipëri, Bujar Kapexhiu, ha? Një... Ava, është i malë, vazhdo me këni malë, prapë me ato gjëra që bënë. Është e vërtet.